Po ashtu, abuzime janë konstatuar edhe në rastet e dhënjes së parave për trajtimet mjekësore jashtë vendit. Kontrolli konstaton shumë raste. Rimbursimi i tyre është bërë në kundërshtim me vendimin e qeverisë. Janë evidentuar më shumë se 90 milion lekë të dhëna në klinika për trajtime që ato nuk janë kryer, apo për trajtime që janë kryer në spitale brenda vendit. Dosja tashmë është në organin e akuzës dhe nuk duhet të ketë më zvarritje për të nxjerrë para përgjegjësisë këtë hajdutëri kriminale të kryer nga kampioni i korrupsionit Ilir Beqaj.